Tre vjet pas largimit nga skena politike, ish ministri i drejtësisë Eduard Halimi rikthehet në Partinë Demokratike. Në datën 3 mars, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka emëruar Eduard Halimi në postin e koordinatorit të posaçëm politik për zgjedhjet e 25 prillit. Halimi do të ketë në fokus të punës së tij të gjithë problematikën e fushatës elektorale dhe procesit zgjedhor. Nuk dihet kush e bindi Halimin më shumë se Basha që bëri ftesën dhe mbi të gjitha se çfarë bindi. Emrat nuk janë publikuar, por nuk do ishte çudi që pas kësaj ftese të Bashës të ishte Halimi si emër në listat e Tiranës apo një qarku tjetër. Eduard Halimi u zgjodh deputet në Berat në zgjedhjet e vitit 2017, por pak muaj më vonë, në shkurtin e vitit 2018, ai dorëzoi mandatin duke deklaruar tërheqjen nga jeta politike. Eduard Halimi vendosi të lërë mandatin duke ndjekur pasionin e tij avokatin. Në atë kohë, madje u tha se Halimi do të zhvendosej me punë në Strasburg, ku do të punonte në një zyrë juridike me më shumë të ardhura se çfitonte si deputet. Në zgjedhjet parlamentare të 2017-s, Halimi ishte zgjedhur deputet në Berati vetmi në radhët e opozitës në atë zonë. Sipas listës shumë emërore të kandidatëve për deputet, i dyti në listë ishte Astrid Veliaj, që më pas i zuri vendin.